Mirëmëngjes, mirë se erdhët në ABC-n e mëngjesit në këtë të martë datës 12 tetor 2021 dhe kuptohet mbas premierës së filmit të jashtëzakonshëm No Time to Die të agentit 007, edhe ne si redaksi patëm mundësi të shkojmë të veshur me veshje mbrëmje. Apo jo, Sibora, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ne i bëjmë disë të gjithë atyre që u veshën me të zeza dhe që shkuan në premierën e filmit pa në fjalë. Ja, sepse dhe ne për t'i nderuar vim me pijama. Bëjmë ai the vetë. Atëherë nuk janë pijama. Nuk janë pijama. Nuk janë. Unë e konsideroj veshje mbrëmje. Tani, ka veshje mbrëmje në kinema, ka veshje mbrëmje edhe në shtëpi. Normal. Rëndësia që kur erësohet i veshim këto. Në rregull. Në rregull. Mirëmëngjes, Bora. Mirëmëngjes. Si shkon dita? Nata. Nata. Dit nat. Thuhet ka një lajm që qarkullon Matilda ma tha. Matilda. Mirëmëngjes, Romina. Mirëmëngjes. Matilda ma tha, pasaj e kishte thënë Romina. Okej. Që Nicole dje ka qarë gjithë natën sepse Eugjini është tronditur nga përjashtimi i Zotit Flamur Noka. E mbrietonte po ende. Dhe këtë lloj shqetësimi e përcolli tek Nicole, është e vërtetë kjo gjë. Unë shpresoj që Nicole mos parandjej gjëra të tjera. Jo, tani marr kohë për jashtimesh është, po djeshta i përjeton dhe gjethet vjen dhe liderët, dihet kjo. I përjeton. I përjeton me Matildi, përjeton. Ju dihet si e përballuat këtë, domthonë. E vura re që Endri Xhafo kishte një dridhje buze kur e mori pesë, ë? Ishte vetë për vonë. Po ti Romina, e vure re kur raportonte Eugjini që i dridhej mikrofonin. E pa, vjen te zëri kështu. Arriti në një moment e mbante me dy duar se nuk e përballonte dot gjithë këtë. Po është një situatë krejt e veçantë, domethënë, aq më tepër që edhe drita s'kemi. Ë? Kushta. Varen në shkënd vështrim e shikon të dritët. Jo, thuhet që në lokalitetet të ndryshme kanë filluar të priten, në Tepelen, më thanë. Që anë këta njërës me thashe temë, shumë në thashe temë. Jo, po kjo bëhet edhe për shtimin e popullësis. Jo, shpitime ka pas drita, prandaj. Po, pikën dhe tani. Unë nuk kam parasysh popullësin që kam vetë për balë. Ka dhe popullësin. Jo, popullësi është për gjithë se cilin, se nuk shumohemi në grupë. Familje në familje. E, pra, pra. Jo, varet, se këta rilindasit kanë edhe zakone tjera, cilat i kam pas zbatuar dhe i zbatojnë. Nejse, tani, me që jemi të kështimi popullësis, njeri ju lindë, rritet, shkollohet ose punon, bën familje, dhe pas taj lanera. A, një mërju djetë kjo. Dhe tani, ne do të shojmë një moment si mund t'i la shenet pa u shkëputur nga telefone. Duke mbajt telefonin dorë. Ose në vesh. Gjithë si ti dhe ato shembit, pas ke praktikuar mirë. Por vetim se vetëm unë kam telefonin problematik që këmë bushet me avull dhe nuk i punon taqe, pas taj edhe detyrosh. I ke darë, nuk e larë dhe enët. Nese, si vërë, janë gjëra që ndodhin, në vërë, janë gjëra që ndodhin. Gjithë se si ti, akoma nuk i ke filluar këto sfida, ka që për larje në enda? Jo, sfidat e familje, sfidat e shtëpisë, në sensin që vazhdojnë, shion jetën, ti dhe Romina, edhe ne tjerët. Kusë të ne e shion jetën. A keni vërre që ka dalë një ila që e në shumë, i bënë shkumë për te për. Ta shë ti ke eksperiencë mirë të kjo. Jo, kjo është bises që bëhet mes nesh, dhe mos u djenit për e ashtuar. Të spingjeri, apo? Jo. Por, ka të mira tjeshe i martuar. Ua, po shushurë, se keni thëmë vetëm të këshia në trëmbët dhe tjerë. Jo, në spënë kohë. Në nuk thamë në gjë. Absolutit. A shumë të përshë jemi të updituar për i lasit e fundit që janë në spënëruar. Kjo është djeni, do më thënë. Dhe do e thoni me emin i lasit që ose të bënda reklamë në emision. Po, së kemi reklamë. Po, i reklamë në të rrë. Prandaj, ka të satë mira, martesa, për shumë puna në grupë. A, sa mirë. Në dy vënde e gjenë punë në grupë. Kuf? Në martes dhe të rilindja. Në martes gjenë pun, atje gjenë vjedhje në grupë. Por do me dhënë është prapë është pun në grupë edhe ajo. Pra ndaj, je në shpipë shumë dhe të bësh pun në grupë. Më bënë stërvitje,
Sa veta përfshin grupi juaj? Varet, dhe më dhënë varet, dhe qofse imbir vjen me gjithë shoqërinë, bëhet grupi madhë. Por nëse jemi vetëm ne atë shtëpis, 5 veta bëhemi për momentin, me tendencë për 6. Në tentativë? Jo, jo, me tendencë, dhe më dhënë, jemi shpesher, jemi 6, në një dhe familje dhe. Okej, sa quani grupi, dhe më dhënë, nga 2 e sipër? Jo, grup mund bëjt e një personi vetëm. Oh! Po, se këtë gjush për e në famshme, që do të thonë sot në kukës, hëmër grup, erdhe? O grupi, o grupi! Do thoshte ma to lakë, për gjitha da që e din. Pra ndaj, letë shojmë si stërvitesh në grup, në kushte shtëpije. Shani në pasi di kje, tju tju! Dhe mbeta e shokuar, ajo ishte një farë skuoti, apo? Jo, unë frekuentoj palestën. Më mirë palestën. Ose më zbës të vite farë. Farë, së është nevoja. Nuk duhet, më deri këtë. A, shkon palestër, si duke të ke gruan gjeloze. Tani, gjelozia është koncept që nuk i takon vetëm të martuarve, apo jo? Ti e gjeloze, si po? Ua, unë të marë frymën. Po, po, po. Jam natyrë shumë posesive. O? Po. Të tipit për shumë? Të tipë. Kush ishte? Pse me kë folën telefon? I ke parë që nga taj që zemër qaj duke bërë, jam duke ngrën fasule. Okej, më... Jo, okej, në rejtë, në rejtë. Jo, do më rëndësishme është... E kuptova, pra do informacion. Po, ti e ti që unë ishve gërë batute, po në njërë, në kitoj dërë në fund. Në këtë rast, jo. Për qështë etike dhe jo vetë. Në këtë rast, jo. E lëmë rubrikën shqiptar pa folur, tek beska lakë. Oke. Në rejtë. Gjeloze, Romin? Me raste. Po jo, për gjithë jo. Je sigur? Nuk më duke që. Nuk duke që. Më ti da gjeloze. Nuk jam e sigur, do me. Me raste. Edhe ti me raste. Me raste. Më falë, me raste... Duhet në njerë. A, duhet. Se shkohet. Duhet në njerë. Pëse e natyra... Për të tronë titur të velet në shtëpi, për të reguar kush është shtylla e shtëpis. Kjo nuk ka nevoj për gjelozi, dhe më thënë, mi afton të kapës derë. Jo, ka nevoj për një dorë të hekur. E, kërë. Të ndaj shabën nga shishe. Gjelozen, sigurie gjelozen. Pse më pjetë? Po pëse, mi goca? Pëse, tani, kërkon e dhe pëse. Pëse, dhe më thëmë nështë. Me gjithë nuk jeni gjeloze si kjo gruja që do të tregojnë. Pikërisht, ja. E të shojmë të grua. Dhe e vlajt i presi flokët që është kjo flokë gjatë. Vlajt kishtë e 7 vite pa ardhur në vend lindje dhe kishtë e rritur flokët. Kështë e rritur gjandë i viteve 90, se ata vinin gjithë si oske olla, kur këtheshin. Flokët bisht plumë. Po, pra, po. Në rejtë. Me gjë, të kjo, mua më duk një skenë normale, sepse... Pani? E, dhe më... Normal, edhe ndonë nuk do reagon të nuk do reagon të kështu. Do i dilim nga anë atjetër pishinës. Po. Po, në atë moment, këtë pas shkondos. Dhe, jeta vazhdojnë, dhe mënë, sepse ti e pshkas, që ajo ose aji të bëhet gjelozë. Apo jo? Po. Dhe, normalisht, gjërat e vogla dalojnë. Detaj, djalli fshjet në detaj, pra, detaj e të regojnë shumë. Pra, për shëmbullë, pak buskuqe mbetur në këmish. Dhe nuk e di pse gjithmonë mbetet në jakën e djath të këmishës. Të pak të ato filmat që unë kam parë me Kristian Desikën. Po, pra, ndaj bëhen dhe filma, pra. Po, pra. Po. Ose dikush kjo haron si padashje në makinë një parfum. Kapeli. Një parfum. Parfumi... Shumë i matë, por e aronë, ajo, si përta. Parfum rjetë? Nëjse. Dhe, për shëmbull, tani, ne do të tregojmë se si dikush nga që nuk do që t'i hapin telefonin, aronë pasuordin me cilin e ka blokuar telefon. Në ndodhë të gjithve të harojmë pasuordin? Por, kur ditë, pasuordin është ditë lindja asaj që ti
Je ndar ka një vit, si do ja bësh hallet? Jam ndaru apo ç'ndar? Rregull, le ta shohim. Okej. Hey babe, can you get your phone real quick? Yeah, go ahead. Can you... What's your passcode? Your ex-girlfriend's birthday. It's not working. You remember her birthday? A funksionon gjithnjë kështu apo? Jo, jo. Ka një moment që funksionon edhe me dashuri. Po shqyrë. Këto janë pasoja, pastaj njerëzit përgjithsi duhen. Për shembull ti në këtë moment që flasim je dashuruar. Jo. Po ti pse kujton se jam e dashuruar? Ja, pra se jam natyrë. A je dashuruar? Në rregull. Pra, Sibora është e dashuruar. Po. Se e shohin edhe prindrit të emisionit. Po mor po, jam e dashuruar. Me kë? Falë ke ardhur të më... Këtë gjë i bën Arben Kraja në spak, nuk ke punë. Okej, okay, Romina? Jo. Po pse ke njerë, Romina? Po pse? Jo, me që dhe prindri të shojnë, në nërë. I doli. Matilda një tje... vibrat o zërë jam vazhdoj. Ti vazhdojnë, në vazhdojnë, po pse e thusi e halë, po Matilda? Jo. Nuk është po, po, po. Këdom, këdom. Tani, a thamë për dëshurin. Po. Po, që do të? Prap me gocën di. Mirë, po, dëshuria e vërtet është ajo që vjen nga ndjenjat e sinqerta. Dhe më në që të nga thellësia e shpirtit. Po, pra, që ka poezi. Po. Po, që në moment saktuara ka dhe dramë, dhe më në... Dashuria e vërtet është ajo që kalohet me sprova. Dashuritë e mëdha, kret papritur fillojnë si dhe vetë komedit, pas ta qajnë papushim, ndërsa vdesi një dist, si të gjithë tragedi. Elsa Lila, mirë mëgjes, ku do që ndodhesh, bashkë me Piro Çako. Piro Çako! Dhe, po, Elsën e ti, më falë. E kuptova që të ke një dopsi për Piro, në e kam shumë qefë, Piro Çako. Letë shojmë i dashuritë vërtet. Që i ka kaluar të gjitha këto që sa po thamë. Pronto, Edi jam, Edi Rama, si e? O, s'po ta mshili, po po ta t'shili. Ku zemrë jem, qa në bore, qa në bore. Hajde të përqafoj. Shamin. Këtë, të duvëm të se kanë arestuar. Da kuptoj. Jo është arrest shpia, i bën nga shpia. Në rejë. Në rejë. Tani që s'do kemi drita, do në marrin telefon? Do në marrin kush? Edi jam pra. Drita s'kemi, po bëjmë o abetëm. Po kam përshtime se konë, do t'a kalojmë disi. Normalishtë. Nejse, pas pak do të kemi titujt kryesor të gazetave. E vërtet. Dhe është po kaq e vërtet që mbas titujve kryesor të gazetave do kemi një flash informativ nga Sibora Bitri. Mrekulli, kur i flet vetes në vetën e tretë, më pëlqen shumë. Për respekt pra si papa. Papa i flet në vetë parë. Po, ne. A, ne. Po. O? Mirë, ata tjerë që i thonë papës. A qëhet? Ata në vetë dytë. Po, do gjemi arsye dhe dalim të vetë. Po, pra ju. Po, pra. Unë ti, a ja, jo, ne ju ata ato. Jo, vetë dytë, pra. Në regull, atëre, në vonë, pastaj do të kemi nga Italia një baristë me nama. Po, është shumë i njohur në rrjetet sociale, sidomos në TikTok, Shpëtim Qemalja, po jam sigur që askush nuk e njeh me këtë emër, po e njohin si Timi Barista. Së fundmi ka sfiduar veten, sepse përveç se bën kafe shumë të mira, por i bën edhe me portretet të VIP-ave. Për shembull Noizi, Stresi, Nën Tereza, po i fuste VIP-at, po figurat të njohura. Në më thënë, me ikë me pjesë i borën, i bidhe më... Si?
Të ikësh të pish Siboren. Ma jep një ket dëm të lutem. Ka veshën me. Pozitimi në fakt është I shuar edhe për karizmën që ka si personazh. Edhe ka një shprehje që e përdor gjithmonë kur I kërkojnë fansat që të bëj portrete të ndryshme, thotë seriozisht e ke. E pa I, nuk është shpëtim Qemalia. Salvatore Qemalia. Mirë, në rregull, toto, ndryshe. Dhe nuk e di pse, por në mënyrë të pavetdijshme kemi vendosur që të transmetojmë një këngë madje nga Piero Çako dhe Elsa Lila. Unë tani po e shoh. Po kjo për një kafe në Tiranë, s'është ajo, për një kafe në mëngjes. Është Altin Zhira. Piero Çako, në qoftë se në këtë moment nuk thret urgjencën e spitalit amerikan për një tronditje zemre. Atëherë, çfarë impakti ka tek publiku kënga? Mua më një herë sa më the për një kafe në Tiranë, më kujtua Altin Zhirës. Do të thotë që impakti ka pasur më të madh Altini? Jo, kultura jote muzikore është e pakonkurueshme nga padia ime, domethënë prandaj. Po, po fati im I mirë që të përmenda edhe I këngë më herët Piero Çakos, kështu që skeç thua për shihet e mia muzikore. I kam universale. Nëse. Dhe më tej pastaj do të lidhemi, do të tregojmë histori dashurie në fakt të jashtëzakonshme. Domethënë nga ato gjërat e rradha, domethënë që mund të bësh roman, mund të bësh këngë, po diun. Është ama mund të bësh roman, sot do të tregojmë historinë e në fakt për fatkesh të një burit, pa në jotë Musa Belio, do të kemi një lidhje nga Greqia. Ai pas 22 vitesh ka humbur gruan e tij nga kanceri dhe nuk vazhdon, poston, e kujton, çdo gjë që ai bën është ajo pranë saj, le të them në këtë mënyrë edhe kur ai gatuan në shtëpi thotë, kështu më ka mësuar e mira ime, kështu më ka mësuar e bukura ime. Domethënë, ka një dedikime shumë origjinale për të mbajtur gjallë kujtimin e saj. Dedikimet e tij janë të përditshme dhe ai thotë se nuk do kaloj dot një ditë jetës time pa e kujtuar. Kështu sot do të kemi një histori të tillë për ta treguar. Fantastik. Ndërkohë, në fund të pjesës parë të programit do jetë e ftuar në studio doktoresh Kristina Costa. Obstetër ginekologe në spitalin Ygea, do flasim për rëndësinë e kontrolleve ginekologjike. Në vërtetë. Çika, duhet ta keni pa testin për rëndësinë e këtyre kontrolleve. Jemi në tetor, jemi në muajin rok, do të duhet patjetër. Aq më tepër në tetor, që tani ka edhe spitali edhe Ygea ka edhe këto ofertat edhe që mund të kalojnë për të. Jo, po te Ygea mund të shkosh edhe mbasdite. Po, edhe spitali amerikan gjithashtu dhe unë do të thoj vetëm diçka, edhe pse pa testi, mund të bëhet një herë në vit nga mosha jonë, por që askush s'duhet të nguroj për të shkuar dhe në një ditë tjetër të jetës së vet. Është një gjë shumë e rëndësishme për të lidhur edhe në djenin time, edhe kancerit e gjirit ose të gjitha rrugët gjenetike të femrës. Në rregull. Pastaj, jemi brënda, besoj, spektrit të Sibos. Florenca. Florenca. Florenca, për recetën e parë. O, hasude. Hasude me lëngë shegë. Unë kam përshtypjen se këtu tani duhet të eqim dorë nga eleganca që të karakterizonë sot, dhe duhet të lëshojmë të hasudja me lëngë shegë. Faleminderit. Po, duhet të mblidhem tek pula me lule lakër pastaj? Ajo është me lule lejkër. Lule lejkër. Po. Po I bje duhet mblidhem, të e para po lëshojmë, të e dyta po mblidhem. Atere, fillojmë nga e dyta dhe përfundojmë me të parën. Po nuk ka lule lakërën, mërë zotëri. Po mund të hashtë vetëm pulën. Po ajo I mikson bashkë. E di unë e bën kastila e shumë mos të... Hasude. Po mi, më kërpullat nuk I ha, lule lakërën nuk I ha. Qa hatin? Hudrën nuk I ha. Ashudrë. Ashudrë. Pa mirë, se këtu të hudra më da të lirat. Do të marrin sysh. Nejse, mëtej, pastaj, do të... Mëtej, do të kemi një talent, është një vajzë 8 vjeç, një talent kërcimi, e cila është e mahniqme në kërcim. Ajo sot do të vi bashkë me koreografin, Arbjol Dardën, I cili dha I ka një histori suksesi, pasi është një rinë nga Kamza, që e ka filluar shumë herët në qytetin e Kamzës, dhe ka bërë që të rinë, që nga fëmijët edhe të rinë në Kamës, të socializohen dhe të shkojnë në kërcim. Do të thotë që ka syer një tabu, pasi mentaliteti atje ka qënë pak asur shumë vështirësit gjitha këto dhe një tregojnë në studio, por gjitha si në qëshorë të këti vitit, Arbjol Darda me grupin e ti, doli dhe në vëndin e partë kampionatit Albania World Dance, që është një kampionati rëndësishme I kërcimit, grupi cili po përgatitet që të shkojnë në kampionatin më të mas të kërcimit në bot, që organizohet në Jennifer Lopez në Los Angeles, World Dance,
dhe të gjitha këto do të na i rëfejnë, por ajo që do të na lë dhe pa fjalë është që vajza e vogël që është talent kërcimi do ta sfidoj dhe live profesorin sot në studio. Do të kemi një performancë live. Klarisa do ta bëjë. Klarisa. Mirë, më tej pasaj do të kemi sërish profesor Zefin. Po, Zefin, Zef Gjetën, i cili do të na flasë sot për gurët në veshka, para ndalimi, kurimi, domethënë, do të japi edhe ai mënyrat alternative se si ne mund të kurojmë. Medicinale, si mund t'ja dalësh. Po, pra nga J-Lo, nga Los Angeles, nga kështu gjëra është tek gurët në veshka. Shumë bukur. Kombinimi bukur. Sepse kërcimi ka lidhje me gurët në veshka. Se më shumë, mund të dali guri nëse kërce. Nejse, do unë të themë të kalim dhe titujt kërësot, këse.